partnerëta me laterale nuk po mendoj nëse ke fjalën për zbatimin e planit atisorit. Pavarësia u shpall para se me fillu më zbatu planet. Po, e vërtet. Po sa e ka qenë kompromis, po, ka qenë pse ne kemi pranuar. Po mirë, na ke mujt me shtyj ato dhe ti sot ishim kohën në pozicion shumë më të favorshëm dhe profesor, sa pak njohen fillim janë orë dhe më thon gradualisht me krijimin e obligimeve tua nga plani atij. Vetë njohet kanë orë nga dikush tjetër, mos si shkon dikush tjetër. Njohet shikon, njohet janor nga lubimi Amerikës së Britanisë. Prandaj ti bë kompromis si e njohë, sigurisht se në forcat tona e kemi parë video, jo, po mirë ndihmë lëvizën këtu drejt. Kemi humbe me forcat tona, kemi humbë njohë. Jo, s'është kemi humbë, po vendi vogël jemi. Po ski influencë, është vendi vogël. Po nuk ka se ajo ç'njohja nuk ekziston si. Jo, ç'njohja nuk ekziston. Ai me kon ashtu Rusia kishte njohë Ukrainën. Ai pe Sulman po mundot me pushtu Kievën, edhe nuk mundot me poç. Ukraina është antarë OKB-s, na nuk kemi antarë OKB-s, mas merr paralelë të tilla si jemi. Na akoma e keni diskutuar bashkë, që ke pjesën e subjektivizmit ndërkombëtar, na akoma nuk e kemi ndërtuar sa duhet. Po nuk e kemi nisur se kjo është proces relativ. Shiko, për më boni komb, dush me koni njohën për kombëve tjera. Na jemi të njohën për 117 kombëve të botës. Mentalisht, do më thonë, në bot janë 193 antarë të kumëve të bashkume. Edhe ti dush me konë, nuk është të thonë me konë i njohën për i të gjithve, do më thonë, po duhet me konë i njohën. Për i shumicës duhet, më që? I shumicës? I shumicës, po duhet me qenë, po më ndoj, është më rëndësi me qenë për i vendëve qinë, është më rëndësi me qenë për i vendëve atyre që vore, që kanë fuqi, që kanë që të pengojnë rrugë. Shilit për jashtëm sigurime, që ato se kemi edhe ajo problemi. Ashtu të pesë jam mos njohë se nëse ngushtojmë rrethin e diskutimit. Malizia i ka pas vetëm 84 njohje me nota verbale. Më thonë, ma pak se na... Dhe pas ka qeni kontestu nga askush? Problemi o që kur u njohë pej 5 fëqinjve, kur njohë pej 5 antarëve të shqidët sigurimit, edhe... Një është hapë rruga dhe për integritetin se... U fut në kumët bashkume, momentin që fut nga... Ma tash kemi një ndryshim të randit botëror, nuk talon mu ajo... Të pasaj njohja, me kanë donë banë të mardhënje bilaterale, me kanë zënë... Ne, në nuk jemi shtetë normal, që ty është problemi, na jemi sui generis... Jo, jemi shtetë normal... Sui generis jesë... Sui generis... është vetëm për një qeshtje sui generis. Dhe për një qeshtje dhe për shumë qeshtje. Jo, jo, sui generis është vetëm një qeshtje, trajtimi i... Pakica. Jo, i sërbëve në Kosovë, jo i pakica vëtjera, sepse, pëse sui generis? Është sui generis sepse sërbët në Kosovë janë pakic, dhe më thonë, kurse ata mbeten pjesë integrale kombit sërbë. Onë sepse e ju mbetër shëtësia. Edhe kjo është një zhjede sui generis, sepse nuk është, do më ndokon tjetër në botë. Rumënt, për shamëll, ta sërbë të Rumënis. Sërbë të Rumënis janë pakic në Rumëni, kanë vendet e ty në parlamentin Rumën, mirë po ata nuk janë pjesë integrale e kombit sërbë. Ata nuk shkojnë, nuk vëtojnë për zgjedhjet kur bëhet në Serbi. Se bërë thona, për të socialishtet formimin e ti e komandërin. Që kjo është që ajo... Në dojam, faktam...